Cilin të çuditshëm, mor, pensionistët, oj, nuk i pjell mendja. Bile, mendova se kjo që do shikoni kishte ndodhur këtu, në fakt ka ndodhur në një vend botës borgjeze, në Wales. Ma nxirin çik, lutem. Çiç ka bër pensionisti i botës borgjeze? E përdorni si dekor. Gjendet në një predh në stëpin e një çifti të moshuar, se e shon tek ekrani dhe e kam pak larg. Më kujtohet një ngjarje që ka ndodhur në Lushnjë, në kohën e diktaturës. Ju e dini që Lushnja ka qenë një fabrik plasmasi. E vjen një linjë në Mosgaboj suedeze. U instalua kjo linjë. Dikur një nga të mëdhenjtë e ndërmarrjes mori një abazhur, ishte një abazhur që kishte një ngjyrë të bukur, të kaltër, fosforeshente. Edhe e mori ky në shtëpi. Pas sa kohësh, bashkë me të shoqin vajtën tek doktori, se kishin shqetësime të mëdha dhe ndër të tjera i bini flokët. Dhe doktori i pyeti, tha, ti ku keni një burim të fort radioaktiviteti? Dhe faktikisht, aja abazhuri ishte një lampë që maste, ku di unë trashësinë e asaj gjë, po që kishte një lampë me përbërje radioaktive. Nuk dihet fati tyre. Edhe këta pensionistët kanë gjetur një predh, edhe ka vendosur si zbukurim. Fati madh që s'ka ardhur dikush ta godas, edhe të shpëtonin dhe pensionistët pa e marë bonusin, se edhe atje në Wales duhet ketë, jo vetëm ne.